Pardon, pardon, pardon. Du me të folë si rob më zemra vllai, po s'kam punë me ty më shumë, më rob shtëpie. S'kam bërë Hajde, asnjë. fol, çka don, urdhno. Fol çka Po don. vllai, mram për pra doja me të thënë për mram, o vllai, kam qenë rastisht aty më shoku. Nuk jam unë çun që shaj, që merrem, që du probleme dhe gjëna kota, vllai, isha rastisht Po aty. si rastisht ta i çon njerëzit, vetë i çon njerëzit me zor ta bojnë. Nënë motër, unë ndodha gabimisht aty, vllai, ishte krejt rastisht, shok, ç'a me bë tani? Na i Po bë mut, Allah. po mut, pa e bon njeri si punë tjetër, njeri i famshëm të njerëzit ka njerëz që duhen dhe ata të marrin një natë. Po, As bëjnë bare. Ishte thjesht aksident, vëlla, ç'a me thënë tani. Ishte aksidentale, vëlla, me rëp shtëpi. Halli jot. E keni ngre bishtin, Po jo më kejt ha fakultacionit gango. Po hajde, keni ndonjë problem, hajde të më takoni mu. Pablo, një minutë me vëlla, po çfarë problemi kam me ty me vëllai? Po çfarë të keni o vëlla? Çka t'ju pengoj unë? Hajde se e zgjedhëm me unë. Po nuk kam punë me ty më zemra vëllai. Je shumë djalë i mirë, kam shumë respekt për ty më. E po mos bëni llaballu, llaballu bëna për TikTok, se dhe marrë dhe njëri t'ja çi motrën kraja jap kuti. Po e di më vëllai, e di se ke dhënë prova me rëp shtëpi, se më thënë pak. Po, po do prova, ja kam çi familjen ata që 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 bon video, ja kam pu gishtin, kru pa gishta. Dhënë prova Pablo, ç'a më thënë? Po, me nënt gishta e kini njerin. Me nënt gishta nuk ka 10 mo. Po e di më vëllai, Kjo e di, është po prova dhënë jeme. E dhënë prova rëp, je djalë, je Kjo je është prova jeme. Bon video, bon video, kru gishtin nënt, a i kje bon, Je bon. pjell nënë e rëp. Me rëp shtëpi e pjell nënë, më vdekshin rëp. E në hajdi kush don, kush don, ka dhe një problem me mu, hajdi bëjron. Rëp ti e pjell nënë, me rëp shtëpi. Po e shumë, më pa e të nënë se tajsion. Hinën ti thaj të nuk shoh Je që ashtu, pjell më pa e nënë, të vëllai, me rëp shtëpi. Je djali prap me rëp shtëpi. Po vlla. Interesi. Jo, jo, se në rëp të shtëpisë ky nuk i bi kujt në qafë, po merre në qafë bishë s'ju le, leni apo në hallet veta të shkretin apo. Se a Vini kupton? me vllai Kiki. Nuk është Ka mundësi me bashkë. Nuk ka djali keq, me rëp shtëpi. Me i ra në qafë, normal që del nga shina djali. Rëp. A kupton? Po i rat në qafë del ky o bishë se. Rëp është edhe ky. Bini like shpërndanja like. Të kujt ja preve gishtin o vlla? Ja ka pre gishtin njonit o vlla. Kujt pse më vlla, Po. gjuna vlla, pse ja preve më? A është mirë dhe unë nuk jam si puna Strategu ishte jote. bie më vlla, i kishte gishtat në rregull më rëp shtëpi, ishte të rapian. Po shipe strategun, strategu që bon video, strategu që bon video, Haris që ka bo video në për që, budallakina, i njohur. Vlla në rregull i kishte gishtat ai, ishte të rapian ose. Jo ki që lun loja, Kush? ai tjetri. Kush Edhe tjetër? takoje me nënt gishta, o. Ja ke pre rëpta, që ka i keq ky më daku me rëp shtëpi. Krejt do jap kuti, krejt, pa gishta du lo, dhe njoni pa kreje dalon, se budalla ini. Po, na jam të listër. Po, kur të të bëje koha, ndëm të shofish. Ka të Bere, thënë. bere punën, bere situatën dhe vjeti. Ishte atë. Qa të thënë më dha. Ato, o kozak, ato që do, jo me. Mua, Jo, lo, jo, s'ka ti bo- pret s'ka ky bo me rreth puna shtëpi, vaki, çuna, ti të pret marrë- ky, do, po të të marrë do peng ky. dikush, kështu. Po në unë, E, ka masë mos pre thëndër, o, mos na pre thëndër. Ma? A thu pre thëndër? Ai mirë me pre thëndër. Kam me pre këto thëndër të kamës, o bisha, apo vje herë. Ama jam i mirë edhe për me nxjerr diçka prej barkut, me thënë. Jam i mirë se kam një fara halatit mirë. Për dukesh rëp të motra, jo, rëp të shtëpisë je çun që në pas Nxjerri diçka edhe nga barku i nona, po. Marrë punë me ty e daku, marrë punë, je shumë i shkathët. Unë nxjerri diçka edhe nga barku i nonave, ta i sa din. E di më e tjerë. Veç është. Po unë gjali më, bu gjali urt, më sakat mos u bak gango, se Gjoj herë. unë ta haj i dritën. Gjoj minut, a jam të të shaun, unë s'të ofendoj rëp. Jo, si jo të më shajt, as unë, nuk jam të fortë si te. Jo, më vllai ç'pun kam unë me ty. Po jo, se s'ka pse më shajt mu ky që thonë jo të shajti ty. Unë s'jam tu e shajt që të më shaj. Po e shajt atë më shaj. Shajti. Po mi më po deshe me shajt, le të shaj, çka kena me i bërë. Po shajti, shajti me vllai, çka me i bë? Le të shaj. Çka ka me i bërë? Me i rrujt lesht? Ja ço zoti. rë. Hum, hu, do të ngulet i hurë. A e di këtë? Hum, hu, do të ngulet i hu. Edhe unë, me këtë menim heci. Les, Mjetë e prerëse që e presën, i sharojme edhe ato hujnat, pop, pop, i sharrojmë, i lëmë edhe pa ato. Ke me hëngër kokën kështu si që, që e duke bo, që ta kesh sigurt. Me rrë oh, e taj ta kesh sigurt këtë. Ke për ta hëngër kokën, nuk e kap vitin 2027. Se ndoshta do ungjën, ndoshta do ulët n'ujë. Të garantoj që ti s'e kap 2027. Ndoshta do ulët n'ujë. Se 2026 e kape. Uh -huh. Po 2027 uh -huh. e ke të vështirë për ta kapur. Po, po. Dhe ratë. E në Mojsia tha 10 ditë ta kije ko. Thash ok, 10 ditë pres, u bo 20. Gjon, 2027 s'ke për ta kapër. Prit ta pi birrë, jerë, se erdhën birrat, prit ta pi birrë dhe flasim. Hajtë se flasim tu jo. Një minutë. Kena muhabet gjatë. Deri në 6 mjesë. Mësoni se përpara se te fol muhabetin ki, te fol muhabetin ki, të vetë dale prej shtëpie ki e han prej meje. A e dini ju këtë? I vetëm ja vetë dale prej shtëpisë, vetë nga shtëpia të dale. Po nëse bën llaba llaba. Ti bën llaba llaba këto në TikTok, kështu ki të bën llaba llaba. Bisha, di me të thënë një minutë sa ta pi çik këtë birrën, edhe flasim. Kam një pyetje për ty. Para se të pi. A je tip që fal? Vetëm nëse ja qi motrën dikujt ose gruan pa dashje, pa mos me ditë dhe më thot ka qenë gruaja ime i them fal. Okej. Okay. Atëherë ja falim, nëse ja më shi edhe unë i them më fal se kam ditë. Dakor. Hajde, hape lojën, më shaj, po s'më sha mu më burë, s'kam pse me më shajt mu. Edhe po shaj, di që me i thënë ti. No, po që unë nuk shaj, ta unë të më bune pyetje, unë ta ktheva, ta ktheva përgjigjen. Dakor. Po kështu vllai, a je tip që e merr në gojë kur ke hall apo nuk e merr? Në qoftë se i ka cicat e mira, në qoftë se i ka cicat e mira. Cin pjell. Ishte pyetje. Ishte pyetje, thot njoni, me pas hall a ta merr n'gojë ti? Ishte thjesht pyetje. Nuk ishte në një fute prap diksionar. Po ja, përse në i të sha, jo, jo se po më shate mua, përse... Ça do t'i bëj unë atit nga kamera, sa veta na kanë sha këtu, ça do i bëj më burvari karin, unë e kam punë, shok. Unë hy këtu, do të më përball me lloj lloj me lloj lloj tipi, me lloj lloj njeriu të mirë, me lloj lloj rëpqimi, me lloj lloj fisqimi. Do të më bën një herë i sy qorri veshurdh. Se kështu është puna. Pa, pastaj atë. Si do e? Gjoni e çuna, unë ju e dini shumë mirë që kur kam pas sha unë nëpër rrjetet sociale, rëp, njerëzit as nuk e dinin çfarë janë sharjet, rëp, a kupton? Unë nuk jam më në atë status që të hyj tani të shahem me rëp me miletin e kështu le që do më shaj nga fëmija, nga gruaja, nga motra, nga familja. I kena marrë parasysh gjitha këto lloj sharjesh që do na i bëjnë sepse normal o burrë njeriu më i famshëm në planet kanë me të sha këta janë tu shajt zotin s'po më shakan mu nuk është se themi të vërtetën normal uu të shavit boni jena mësu o bablok me kët me kët muc sporti se na kanë shajt 1 milion njerëz robt edhe pa ju bo gjo se asnjërit s'i kena bo gjo Po tani duhet me nuk duhet me vra menen, duhet me e marr me sportivitet bablok. Se do thoni ju si ka mundësi ai të shajti e ti Sha me i bë bablok se unë këtë punë kam sa kara e sa budallenj do ndalin tu më sha mu nuk është se unë do merrem me krejt me me e ra dhe unë grackën e atyne me bë unë si grada diqi në rrugë a qiva motrën me bë kot janë valla rob kur po me më ra një ditë në shteg nënë e motre ja qi tanë robt e shpisë më pill Me e pas mundësinë me më ra me nej me nej cep e di ai që unë ja qi rob. Po me ma çu zoti, a kupton, me nej ven a me nej robin tim a me nej ven që mund ta kem unë mundësinë, a kupton. Po se me i ndjek krejt ta sa veta do më shajnë këtu me i ndjek kam dy kalamaj nuk nuk jam kam shumë përgjegjësi te shtëpia që kam valla, nuk mund ta hup jetën për ca pidh motra. internetesh, që pasha kokën e çunit, kisha qenë beqar, ja u kisha qi motrën, i kisha harë gjallë, më vdek denaro, i kisha harë si mish, me rëp shpije, jam shumë djali si mish. A kupton, kush më njeh e din se qa psikopati jam, më vdek denaro, më... isha në burg, e burg. Kisha qenë i pamartuar dhe kisha u po prandaj u martova se s'jam rrotkari. Thash të bëj familje gjona që të paktën të mblidhem pak, se e dije që o do më kishin vra me rëp shpije ose do isha në burg. Edhe prandaj zgjodha të martohem, se s'jam budalla t'u martosha. Me me tënë atë famë, me tënë ato gjona t'u martoja, krejt rrim beqar, po u martova se e njoh veten time ça kari jam. E kupton? Edhe e dija si që që do gaboja rëndshëm. A kupton? Se jam tip që ju se dini se si kam nejt unë dhe si jam rrit unë. Edhe me ça kam nejt unë. A kupton? Edhe prandaj u martova. Thash të martohem, kem më mirë familje, kalamaj, gjëna të mblidhemi çik. Se do rrisha rrotkari e rrugë. Edhe tani ka dhe njerëz që i kanë hy asaj. Po t'isha beqar do i qija motrën. Do më kishin dënu 20 minimumi. Se di unë. Edhe prandaj u martova. Thash të martohem me shoku se kam bëhem pak familjar barikari, se normal jam vetëm unë e maj familjen. Edhe prandaj nuk rri mere me këta njerëz të u sha e të u bërë. Ça, ça do bëj tani? Ti, po kisha qenë beqar, ja kisha qi motrën, kisha shku në shtëpi, rëpte motra, në shtëpi mren. Po nuk ja vlen, nuk ja vlen. Kena tjera halle, nuk ja vlen me u marrë me legena. Ti të njoni që ja vlen dhe po merresh, po me legena. Ça më marrë me legena, se nga rangu më marrë me legena, ne. Unë unë aty në me i kap live ja qi motrën, ja fus karin gojë, më vdek denar. Më gjujnë se të qiva motrën pjellë. Rrofshi, unë rri veç me gango, nuk rri unë me, me, me legena që dhe kur të rastis e kam 100% fitore në xhep, a kupton? Kur të rastis me çdo lloj njeriu që ja kam bë bet, e din që fitoren e kam në xhep. A kupton? Ja shi motrën në pjell. Jam finokën, jam dhejt për dinake, është, unë unë mund të godas me zgjuarsi, nuk është e goditme me dal me marr kallashin dorë me thonë i qiva rob godita këtu. Ajo është budallik, pjell soma është me godit me, me stil, kur të gjesh momentin e duhur me u qi motrën. Vetëm mos e harroni. Të gjithëve kujt ja kam bë bet ja kam qi motrën. Me të fut me pa të fut me ja kam fut. Kur ma ka dhënë Zoti mundësinë. Me pambuk o bishe, e ke pasi thot Nojsi? Me pambuk edhe unë me, me pambuk. Shkë paketa se s'po le që kujtoni që i harët në pjellë. Më shtolla letrën në qesë. Nuk janë origjinale o bishe, jo këto Pradat, janë imitimi më i mirë. Bojnë o bishe, kapelja 80 euro. Kjo bë 138 euro, 130 euro se 80. Edhe edhe 130 210, edhe një 60 bluzja 210, 270 bëjnë vetëm këto. Pastaj tutat si kam marrë atje, kam super tuta dhe këto. E kupton, vetëm tuta, shi qa tutash, luks. E kupton, se shkojnë me tuta këto, një paraklete të kuqe, qia, ropt, i kam Prada. Luks, edhe kaq, që të them ma, i Glock në dorë, vari karin, dy rrypa trasha, sha doni marrë, s'kam në një gjë tjetër. I super mega mjet, normal që kam mjete pa fund. Do ta heq ato që të edhën. Do ta shes ato që të edhën, bish. Do marrë një G, ose RS6. Jo, me G, G do marrë, një makinë kështu tani. G, Brabus. Brrr. Kush është në njëni live? Fusim në i goci, bëjmë një intervistë. A është e vërtet që kur ke qenë e vogël, e pa... Këta s'janë si gogël. Marr pa karikusin. Çuna ma boni Allah dhe se mora pa karikusin. Nuk e net o vlla. Ropta s'kam internet o vlla. Më mirë ambazhura për kë klasë. Pa ika se, se, se kam pas menen tek ambazhuri, rob, se si na keq për ambazhura, o bish. Shumë i vogël ti me fut për ambazhura, bish. S'kam ropta kujto se 30.000 lek bëj ambazhur, ja qifsha motrën pjell. O aron o vllaj. 30.000 lek bëj ambazhur. Pa shkok familjes a, a kujto se Po le që kam me reklama, në fund fundit po, e zejmë sikur s'kena as reklama as asi gjë. A kujto se jam keq për jam bazhur? Kam bë tanë këtë shpi qia motrën në pjellë, ta shoh shpinë time, ti nuk e ke as, as, bile s'kam dy shpia, jo njërë, ti nuk ma do të vetën tate, ja qifsha motrën që më shku për ambazhurin mu. Ti nuk ke bole o varikars me majt dot familjen tate as nanën as babën ty të man nona e baba a di sa sa dallon ti me mu se mu s'më ka majt ndonjëherë as nona as baba që 12 vjeç që 11 vjeç jam rrit vetëm pit rrëpsh edhe e kam majt veten time që i vogël kurse ti motërqir je gjithë ai burrë dhe të man nona dhe baba edhe më thua mu ambazhuri se kam vënë se s'më ka ari për ambazhurin A kupton, as që, as që kam menje ambazhurin. A kupton, unë e kam rregullu shpinë, i kam fut 60 ca mijë euro mren, shia motrën. Si mungo shpi, si maj gjilpone, ambazhurin e kena lënë burr mas dore, rëp. A sot e nesër, a sot e nesër, kam rregullu gjithë ato dyqane, s'di se sa, drita e lede e pjelli samës. A kupton? Kujtoni se e kam lënë se s'kam lek me blej ambazhur. Po kam neglizhenca, e, e kam thy xhamin ka që kur është djeg gëleja, dy vjet sa vite ka, rëpte motra as as që e kam ndru. I kam thënë një dy tre herë atit me e ndru, e sot e nesër, e sot e nesër, ka ngec vari kari. A kupton? Se se kena pas menin të ambazhuri, kena pas 500 punë tjera me u marrë. Po tani qa me të thënë ty? Ambazhuri, ambazhuri, unë e bishë maj 20 veta, Me të hangër, me të pime, me leke, maj dy shpia, me drita, me uje, me pjelli, samës, me lloj lloj yçkle që kanë, ene, kështu, kurse ti nuk je do thush ti herë se në TikTok i, i fiton, hajde ti fitoj ti, hajde ti në TikTok dhe fitoj lekët, që fitoj unë, i fiton dot, apo si fiton dot? A, edhe këta që kanë fitu lekë nëpër TikTok, shumica kanë qenë, apo jo, pakica ka qenë pak serioz që s'kanë digjeneru e kështu, por shumica janë digjeneru për të fitu ato lekëre. Janë kanë dalë nga vetja, kanë bë digjenerime që nuk mund t'i takojnë t'i bëj një mashkull. E më thoni mu ju, unë s'kam bë asi gjo i shkrit, qa kam bë unë? A jam digjeneru ndonjëherë unë për audiencë ose për famë, me bë si bythqire, si legene edhe besprem edhe futja tjetër, asi, qa kam bë unë minimumin e një shaka, kam bë një gallat. Ja, është fut me pederastat, Më mirë fute me pederasta se sa më u fut me ju bythqira muti. Sa më u fut me ca bythqira këtu, më mirë me pederastat. A kupton? Më mirë me pederastat se sa me ca pederasta burra.